Trumpeta, tupani e shumë elementet të tjera muzikore janë pjesë e këtij grupi muzikantësh të këforit. E me tingujt e këtyre instrumenteve, fillon ceremonia e ndërimit të komandës në Kampin Film City në Prishtinë. Pas pak arrin edhe mysafirët. Më pas, këta ushtar i përshëndet për herë të fundit komandanti Francesco Paolo Filiuolo. Në fjalimin e tij lamtumirës si shef i misionit paqëruajtës në Kosovë, italiani e falënderoi popullin kosovar për mikpritjen që ju bën. Today KFOR is 10 times smaller than it was in 1999. Sot KFOR-i është 10 herë më i vogël se sa që ishte në vitin 1999, por siguria në Kosovë është më shumë se 10 herë më e mirë. General Miljeta, ju jeni gati të merrni komandën në këtë forcë shumë mirë të përgatitur. Jam i sigurt që ushtarët dhe civilët këtu do t'ju mbështesin në mënyrë profesionale, ashtu siç bën me mua. Filiuolo i dërzoi komandën bashkombasit Guglielmo Luigi Miljeta. Pas marrjes së detyrës, ky i fundit nuk foli asgjë për punën dhe përgjegjësitë e tij si udhëheqës i KFOR-it. Por ajo që foli ishte presidentja Jahjaga, e cila tha se bashkëpunimi me misionin e NATO-s, përveç që u mësoi përvoja shumë të mira, ndihmoi në forcimin e FSK-s, trupës e cila për herë të parë u rreshtua me ushtri tjera të aleancës. Ky partneritet e ka ndihmuar Kosovën në ndërtimin e forcës sigurisë së Kosovës mbi standardet e NATO-s. Dhe po ky partneritet i ka ndihmuar kësaj force të përmbush kapacitetet e saj operacionale. Presidentja rikujtoi se Kosova është bashkëpunuese në luftën globale kundër terrorizmit. Kosova dhe Krasnodar, edhe qytetet e tjera në rajon, përfshirë Maqedoninë, kanë treguar se janë të pakompromis në luftën kundër ekstremizmit si kërcënim global. Për luftën kundër terrorizmit foli edhe shefi i shtatmadhërisë së forcave të armatosura të Italisë, Claudio Graziano, i cili tha se KFOR-i ka detyrë të veçantë të siguroj qetësi dhe paqë në Ballkan. Një sy të veçantë i drejtojmë angazhimit të KFOR-it në lidhje me terrorizmin ndërkombëtar në veçanti me aktivitetet e ISIS-it në Ballkan. Angazhimi kryesor i KFOR-it është përgjegjësia e ruajtjes së stabilitetit dhe paqes, duke garantuar qetësi dhe siguri në këto hapësira. KFOR-i ka detyrë të veçantë ta bëjë këtë. Komandanti i ri Guglielmo Luigi Miljeta është italiani i tretë që emërohet në krye të armatës së KFOR-it në Kosovë në 3 vitet e fundit. The flag of KFOR 20